Komisioni Shtetëror I Zgjedhjeve ka bërë me dije se ka miratuar fletën e votimit për zgjedhjet e pjeshme të parakoshme të 6 marsit. Ndërkaq, KQZ nuk ka regjistruar kandidatin për Bashkinë Durrës, Jonit Nano, të propozuar nga partia Lëvizja Re, pasi ky subjekt nuk ka mandat për fajësimi në Këshillin Bashkiak. Komisioni Shtetëror I Zgjedhjeve ka caktuar më herët renditjen e partive politike e më pas dhe të kandidatëve në fletën e votimit për zgjedhjet e 6 marsit. Në Durrës ata do të renditen. Ardian Muka I koalicionit Shtëpia e Lirisë mban numrin 1. Emiriana Sako e Partisë Socialiste është renditur e dyta, ndërsa Luan Hoti I Partisë Demokratike mban numrin 3 në fletën e votimit të zgjedhjeve të 6 marsit për kryebashkiak.